Drito, ndal. Dhe ka shënuar! I love you. Gjuani Umani pret! Loja e radhës, penalti me sy mbyllur. Juli ka vendosur syzet, është ai i cili do të gjuaj, Xuzi, portier. Vetoni ndihmon. Ta shohim se këtë lojë çfarë Syzet i dashur, syzet. Po, po. i vendos O, Juli. Veton, Veton, Juli. Veton, e du këtu topin, shire. Aty, a, okej. Prite ka ndon edhe fillon me njerë, mos shiqo. Jo nuk shoh por. Loja po fillon. Syze me burr. Okej. Mbylli, 5, gati jem, 3, 2, loja 1. për Julin dhe Loja Xuzin. starton. Një mbështetje për Fillojnë publikun 2 dhe minuta filloj për gara. Julianin, shohim. Jul, Jul, aty ku je pak djathas. Juli Edhe pak. në tentimin e tij të Okej, edhe parë. Tani, një. Xuzi po Edhe gjuhet dy në të hapa. shpras. Ma shpejt Edhe Juli, një hap. Okej, je gati. Godite, ta shoh topin. Ah, shko mrapa tani. 1 minutë e 40 sekonda. Ma shpejt, ma shpejt. është tri për tjerë. Ma shpejt. Ka pritur Xuzi. Zuzer. Shpejt Juli. Manuel Zuzer. Okej, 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 djathtas, djathtas, djathtas. Juliani me tentimin e dytë. Okej, ai atë e ke në krah djath. Gjuj majtas. Gjuj majtas Jul. Gjuan Juliani pret Xuzi. Pas lëviz, pas lëviz. Mos duhet që lëviz. Juli, lut na ma mrapa, shko mrapa, mrapa. Njëre, ato. Bravo. Bravo. Tani tentimi i tretë. Ma shpejt, 1 minutë e Juli, 5 sekonda. Goli i parë për Julianin. Kjo ishte gol. Shko mrapa, gol, gol. Ku është Vazhdo. karton, o gol? Shohim tentimin e katërt për Julin. Jepi. Pak djathtas. Juli. 50 sekonda të në fund. Aty e ki, jepi. Aty e ke. Ku ishte më? Majtas, gjuj majtas, gjuj Jepi. majtas pak. Gjuan Juli pret Xuzi. Po gjuan drejt. Gjy je duke gjy drejt, je duke gjy drejt. 40 sekonda të në fund. Shko dhe pak mrapa. Gjuj. Hajde Juli. Jepi Edhe shpejt, një shpejt, tentim i shpejt, Julianit. shpejt, jepi. Djathtas, djathtas. Aty e ki. Oh! Aty e dha, shkoj na. Gjuj, Shko ma mrapa, mrapa. E qëllon Vazhdo, studion e lajmeve Pak Juli. djathtas, djathtas. Piçel. Okej, tash. Shkom. 20 sekondat e fundit, vetëm një gol për Julianin. Hajde Juli. Ta kanë gol. Hajde, mojo. 10 sekondat e në fund Juli. 8, 7, 6, Jepi, Pesë. shpejt. Bravo, Zuzi. E po, shkoj na. Ku jo si ti? Hajde do pi marrë vish tu, bro. Jo, ti je portier tash. Mbylli sytë. Normali portier, unë shutoj. Du më gjujt. Du me gjujt më burr. Sa që letë plaku, se shef gjohë. Hajde, tani e ka radhën Prishtina të gjuaj Ermali. Ermali? Hajde, Ermali. Do futesh ti? Se unë du të gjujt. Ermali, Ermali. Ermali është portier. Xuzi, Veton, kush do të gjuaj? Xuzi, Xuzi. Kresha! Xuzi mbrojtje. Kresha, penalti, me sy mbyllas. Juli Shef, U po shkelet Ermal tifozeria Shefgjef. kundërshtare. Nuk shoh. Vetëm se më gjy fort, do kresha, më gjy fort. Ermal. Jo, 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 si ishe, si ishe, si ishe, aty. Aty. Gati jem. Shty çik më mbrapa, më mbrapa, më mbrapa, më mbrapa, Gati pak më është mbrapa. Xuzi, Aty, aty. gati Kresha, Ashtu, Ermal, mbylli mos sytë, lëviz Ermal. më. Ngriu. Gjuan Kresha, goli i parë. Jepi, topa. Ermal, shtriu komplet. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Prit, ulu, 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 gjuj, shtriu, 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 shtriu. Ashurri, ashurri. Kresha mbrapa, okej. Tashi, tashi ngriu këmbë, jo. Shohim tentimin e dytë të Kreshës. Ermali në stilin e Iker Casillas. Bravo! E pret. E, a muna me Ta shohim tentimin e tretë. Afro, afro, edhe pak. Shti krah, shti krah. Edhe pak, çaty. Ashtu ngrie këmbën, aty. 1 minutë e gjysmë deri në fund. Kresha, roke shot. Gjuan Kresha Bravo! Ndihmoj me topa, ndihmoj. e ka përcjen, e ka përcjen studion krejt. Shkum prapa, tani marr me prej. E kemi të hup me këtë po. Edhe një herë Kresha do të gjuaj. 1 minutë e 10 sekonda deri në fund për Kreshën, i cili gjuan shumë shumë dobët. Hajde, se të. Rri, rri. Një gol veç se e ka shënuar Kresha. Kresha, Çuna. Shohim çfarë do të bëj tani. Minuta e fundit Kresh. Shumë, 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 shumë. Edhe një tentim i dobët i Kreshës. Ngri këmbën normal. Këmbën. 50 sekonda deri në fund Kresha gjuan. Nuk numërohet. Jashtë portës. Jo, po më vjen keq. Edhe një tentim për Kreshën. Drejto, drejto, ndal. Dhe ka shënuar! I love you. I love you too, just don't Yes. talk, man. Goli i dytë i Kreshës, 32-3 sekonda deri në fund. Jashtë kësaj here. Ma që krej. Shko ma mrapa. Edhe një tentim i Kreshës. Ma mrapa Kresh. Jashtë portës Kresha. Ashtu si, ashtu bie. 20 sekondat e fundit Kresha. Kresh shko ma 15. Ma mrapa. Gjuan Kresha dhe shënon. Goli i tretë i tij. 7, 6, 5, 4. Edhe një herë Kresh jepi. Shko ma mrapa Kresh, ma mrapa. Jepi. I ka fituar pikët Prishtina. Bravo. Kresha shumë bukur. Fitore për ekipin e Prishtinës. Ç'du ka shku? Kresha e fitoi këtë garë. Edhe Xuzi ishte mbrojt shumë i mirë. Bravo Xuzi. A u afru me pikë. Ta shohim tani edhe rezultatin. Vazhdon jetë e madhe. Rezultati është 29 për Prishtinën, 36 për Tiranën. Tirana akoma në epërsi. Hama Juli, Shumë bukur. Duhet vazhdojmë. si të duke loj me sy mbyllur? Shkën qyë, ç'a të jetë me sy mbyllur është bukur. Edhe, Tani- që votojnë që jena shqiptar, Tani po ta na shohim njohin. se cila është sfida e radhës.